Të lumtur për mbajtjen e stërvitjes, fëmijët e klubit të volejbollit Vëllaznimi mezi pritnin të fillonin praktikimin e këtij sporti. Mirpo, si në çdo sport tjetër, edhe në volejboll, fillimisht duhen të bëhen ushtrime trupore që fëmijët të bëhen më të fortë dhe të gatshëm për të luajtur. Volejbolli është sport që nxit të gjithë trupin të lëviz dhe për këtë arsye fëmijët me ndihmën e trajnerëve të tyre ushtrojnë shumë që të përsosin aftësitë e tyre. Tani gjendemi në sallën e klubit të volejbollit Vëllaznimi në Gjakovë, ku fëmijët e këtij klubi janë duke mbajtur stërvitjet e tyre në sportin e volejbollit. E tani së bashku do të kuptojmë se si realizohen këto stërvitje, duke bizituar me trajnerin e këtij klubit, Blendi Haxhikadrin. Le të shkojmë. Përshëndetje trajner. Përshëndetje. Si po kaloni sot? Mirë shumë. A mundeni me na tregu si zakonisht i organizoni stërvitjet me fëmijë? Po, knarësia më mollë është me punu me fëmi, prandaj na jemi shumë gëzuar me punu çdo ditë me fëmi. Këta fëmi tonë janë shumë grupë mosha, edhe është një knarësia është zakonshme me punu me ta pasi që kanë një zhvillim motorek shumë të madhë, edhe po knasemi me ta dhe na. Për cilës mosh preferohet me o praktiku sporti volejbollit? Mosha ma mija mija njësë është 4 vjeqe, pasi që fëmija vetëm fillon me zhvillu levizjet motorike, edhe fillon me leviz, me botonat. Se është mirë me ushtru këtë sfart? Përveç një krimit të një trupit shëndosh, kryon edhe një mende shumë të shëndosh, edhe duke ikë dhe negative, na kryon shumë ma mirësi në shëshni edhe në zhvillimin e shëshnis. Pra ndaj edhe klubi volejbolit Vëllaznimi ka fillu qysh nga grupë mosha të reja 4 vjeqe e 5, me kryu grupë mosha, do më dhonë edhe me bu një masovizim të sportit, si do më të volejbolit shumë në Gjakovë. Sa është të interesimi fëmijëve këtu në Gjakovë me marrë me sportin e volejbolit? Më thonë drejtën, në fillim kemi qenë shumë skeptik, pasi që dihet që në Kosovë pa kemi ngecit të sportit, por një interesim shumë i madhë i jashtë zakonshëm ka ndodhë këtu në klubin e volejbolit Vëllaznimi. Kjo duke falemndërua dhe trajnerët e klubit volejbollit Vëllaznimi, si Shpendi Cana, Lendi Asimja edhe Shpat Hoxha, që po bëjnë një punë të shkëlqyer edhe po afrojnë çdo ditë më shumë fëmijë rreth klubit tonë. Qëllimi i sportit të volejbollit është hedhja e topit në anën e kundër të rjetës. Pra, topi duhet të prek fushën e kundërshtarit në mënyrë që të shënohet pikë. Gjithashtu, ky sport zakonisht luhet në ambiente të mbyllura, kështu që mund të praktikohet në çdo stil. Tuana, sa vjet i ki? 19. E që sa e duke ushtru volejbol? Që 9 muaj. Pse po të pëlqen sporti volejbollit? Sepse ky sport ka aktivitete shumë të mira dhe kënaqem shumë. A kina jo ndërti me këtë sport? Po, kur të rritë nga kam dëshirë më bo volejbolista. A po më tregojnë që shë gjenë për? Gjenë. Sa vjetë i gjenë? 7. Pse po të pëlqenë me ushtru volejbol? Se ka ushtru në të mira dhe ushtruj. A kiti nga jo andër me arrit me sportin e volejbolit? Po. Cela është ajo? Në volejbol kam dëshirë me mona i me dole me mujtë, që sa kipe. A po më tregojnë që shë ke jambe? Poema. Poema, sa vjetë i ki? 8. Që sa e të ushtru volejbo? Që 7 mu. Se po të pëlqen sporti volejbo? Se e du se edhe baba im ka luajtur. E a jetë ushtru të shumë? Po. A kina i dëshirë të mu bo ma vonë diçka me arrit me volejbo? Po, kom qëvë mu bo volejbolista maj mirë. Trajnerët së bashku me fëmijët zhvillojnë ushtrime sa më atraktive që fëmijët ta mësojnë sa më lehtë sportin e volejbollit. Kështu mësojnë edhe rregullat që ka kjo lojë. Erdhe që sa vjet i ki? 8.
E që sa jetë ushtru këtu volejboll? Ha? Që sa jetë ushtru volejboll? Volejboll që 10 ditë. Apo të pëlqen shumë? Po. Apo më tregon që që ki jamre? Amar. Amar, sa vjetë i ki? 6. Pse po të pëlqen volejbolli me ushtru? Pse mundet me mbëzgot. E a kina i dëshirë ti për volejboll, qa ki qef kur bosh i ma, qa ki qef me bu me volejboll? Kisha lun me shokë. E a ki që... Me që shë lutë me shokë të volejbolit. Pasi është sport grupor, ushtrimet zhvillohen në grupe dhe fëmijët mezi presin që të ushtrojnë së bashku me shokët dhe shoqet e tyre. Lëvizjet e ndryshme, bashkëpunimi me lojtarët e ekipit dhe ritmi i lojës e bën sportin e volejbollit shumë përfitues për shëndetin tonë. Një herazi edhe rrit aftësitë të punuarit në grup, sepse nuk mund të jesh lojtari i mirë në volejboll në qoftë se nuk bashkëpunon me të tjerët. Apo më tregojnë që ki jamre? Eda. Eda, sa vjetë i ki? 5. Eda, pse të pëlqen me lujtë volejboll? Për më zgatë. Edhe lujtë me shokë e shokë edhe knaqen shumë. Apo më tregojnë që që keni jamre? Dërsh, Nina. E sa vjetë i ki? 6. E ti Nina, sa vjetë i ki? 6. Pse të pëlqen Nina me lujtë volejboll? Shumë të pëlqen. Pse të pëlqen? Se kom qip. E ty, pse të pëlqen me lujtë volejboll? Pse... Më pëlqen. Sa të pëlqen? Se ka topa. Apo më tregojnë që ki jamre? Enea. Enea, sa vjetë i ki? 8. Që sa jetë ushtru volejbol? 1 muj. E pëse ja ke njës me ushtru këtë sport? Sepse ne kënaqem i këtu me shoqe atë shumë. Dëshira e madhe për të praktikuar këtë sport dhe kënaqësia që e sjella ai e bëjnë volejbollin sport shumë të dashur dhe të preferuar nga ju fëmi. Ndërsa, fëmijët e klubit Vëllaznimi ushtrojnë me shumë vullnet për të realizuar ëndrrën e tyre, që një ditë të bëhen lojtarë profesionistë të volejbollit.